protestues janë proceduar penalisht dhe tre të tjerë janë shpallur në kërkim për dhunën dhe hedhjen e molotovëve në protestën e mbajtur një ditë më parë për para bashkisë së kryeqytetit. Ata akuzohen për një sër veprash penale, duke nisur nga prishja e rendit dhe qetësisë deri te kundërshtimi i forcave të policisë. Tre persona pjesë e protestës së martës thirrur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita janë vënë në hetim nga policia e Tiranës. Protestuesit e proceduar do hetohen në gjendje të lirë për veprat penale, prishje qetësisë publike dhe kundërshtimi punësit të policisë së rendit publik. Gjithashtu, po për tubimin e mbajtur pas ditën e së martës, uniformat blu kanë shpallur në kërkim tre persona të tjerë, të cilët dyshohet se kanë përdorur mjete pirotehnike, molotov dhe kanë goditur efektivët e policisë. Këto momente janë fiksuar me pamje filmike dhe përkojnë me tentativat e protestuesve për të çarë kordonin e policisë me qëllim futje në ambientet e brendshme të bashkisë së Tiranës. Protesta e thirrur këtë të martë ishte e pesta organizuar nga Alianca për mbrojtjen e teatrit. Në të gjitha këto tubime, tensionet mes protestuesve dhe efektivëve të policisë nuk kanë munguar. Për episodet e tensionuara, në këto protesta janë vënë në pranga 6 persona, të cilët më pas janë liruar nga gjykata. Tubimet e organizuara vijnë pas arrestimit të pak javëve më parë të tre drejtorëve të Bashkisë së Tiranës nga SPAK, pas dyshimeve se gjatë ushtrimit të detyrës së tyre kanë kryer korrupsion dhe pastrim parash. Skem kjo që sipas protestuesve është i përfshirë dhe kryebashkiaku Orion Veliaj.